Kryetari i komunës tonë është tu flejt në do këtë shtash në zyla. Ura në fshatin Lok të komunës së Saraj që lidh këtë fshat me lagjen Gjorqe Petrov është lënë në harres. Fatmir Bajrami nga këshilli organizativ i fshatit Lok deklaron se banorët të ndjehen të jetë të zhgënjur prej komunës së Sarajt për mos interesimin që ta zgjidh këtë çështje. E vetmja që kërkojnë ata është të marrin leje nga komunat përkatëse, ndërsa do ta ndërtojnë me parat e tyre. Bajrami më tej thot se prej nesër do t'ju dërgohet lutje me shkrim komunave, e nëse nuk ju jepet përgjigje brenda 10 apo 15 ditëve, urën, thot ai, do ta ndërtojnë ilegalisht, ndërsa çdo tentim i komunave për të ndërhyr do të pengohet nga banorët. Ne edhe njerë, si Lok, do t'i japëm edhe do lutje deri te këto 3 komuna për kitë urë. Sidomos, ne do të ndërtojmë urën edhe urës do t'i rrim karshi me gjithë metodat tona që mundim të mbrojmë. Urën ne si do të ndërtojmë në zes, pa lejen e komunave, ama ne do të ndërtojmë. Edhe ne do t'i rrim karshi. Bajrami thot se ky nuk është i vetmi problem që kanë me komunën e Gjorqe Petrovit, e cila padrejtisht u ka marrë pronat banorëve të Lokës. Ata kësaj radhe detyrohen të bëjnë disa kilometra më shumë për të dalë në lagjin Gjorqe, ku edhe gjenden shkollat e spitalet. Komunën e Sarajt nuk e intereson fare për Lokën. A Lokë është një e cila është ma e forta në Macedoni me firmat private, çka i ka edhe tati me gjithë çka bëjmë pagesa. Partitë shqiptare që janë edhe që do të vinë, në qofte se janë kështu, hiqë mos na vinë. Në qofte se janë. Unë prapë thëmë që 20 vite, 30 vite të fundit, një besa u ka interesu. Për Lokë. Një prapë, Loka faleminderit shumë deri te ajo parti, po edhe të do një parti që do të në përmba. Nuk është problema ja. A të këto që janë konë deri të shtash, Loka nuk donë dëndine për këto parti. Ama fare hiq. Se sa që i kanë interesu ata për neve, neve edhe 10 fish nuk në intereson për ata. Edhe kurris do të jenë të pranut në Lokë. Asnjëherë, partitë shqiptare që i kemi ne sot, që i shohim se çka janë të bo. Ata bëjmë projektet vetëm familjen e vetë me e pasuru. Për më tepër se një muaj më parë banorët kanë shprehur nevojën për rikonstruimin e urës, sepse çdo vonesë mund të kushtojë edhe me jetë fëmijësh, të cilët çdo ditë kalojnë në për të. Ndërsa kjo ndikon edhe në xhepin e banorëve, që duhet të bëjnë tre fishin e rrugës për të kaluar në lagjin Gjorqe Petrov.